qytetësh. A ishte PDR-ja juaj partia e parë në Shqipëri e krijuar nga ambasadat, një parti ambasadash? Po të ishte partia ambasadash, do merrte aq vota sa që mori një parti e caktuar në zgjedhjet e 25 prillit. Partia Demokratike... Por, ju kishit shumë deputet, pastaj mos kthehemi ke sigla, që ishte sigla e PDR-s. Partia Demokratike e Re ka garuar në dy zgjedhje parlamentare, një herë me sigël të kontestuar, pa. Dhe një herë me sigël të pa kontestuar. Herën e parë mori 5.6%, herën e dytë mori 6.2%. Kështu që ato muhabetet e siglës ato sqarohen shumë thjesht. Por 5% apo 6% apo 7% nuk është mandat automatikisht qeverisës. Por është një përqindje e suksesshme në elektoratin e polarizuar shqiptar. Sa marrin partitë e tjera gjatë 30 viteve. Janë luhatur me përjashtim të LSI-s që ka patur rrethana të tjera, të gjitha luhatën të 2 ose 3% ose 1%. Pra dy gara që ka bër, mos futemi edhe te lokalet që japin shifra të tjera, dy gara që ka bër PDR-ja ka marr 5 apo 6% që e bëjnë atë një junior partner të rëndësishëm në konstelacionin politik shqiptar.